ξέρει για ακριβώ τι δισκούσει, να γνωρίζει τι αγνοδοντάλε και τι λέω με τη φούλη πολιτική, τη σύλλατ, δότ δεν είναι δισκούσει, είναι που μία του ντεμποτέτα τη Παρτή Δημοκρατική, τον Ντεργούρ, ο Ιωλία Παμπούλη, σε μέρε του Ντεργούρ. Κνασί, είστε η Ιώνα, σε ψε εκ του Ιωκίνη Πιντού, εντούμ, δούμ, νεύρε. Εδώ μου βγαίνει στην Σπιντού. Κάνια κονατασιόν τίατρο, αργά Ιωά εκ του, σε ψε δε ρεσπεκτώνει. Ούντε τα φιλόι directing, αγιο, μνιούρα αερέ, εγγραμμό Ρούτσιτ, Ιντερπρέτια λίμιν λίδερ του οπωσίτου σε ψε νουκλεό εν μύτε τηλεφωνίκια, δεν γι' τα εμισιόν, δεν γι' τα τηλεβιζιόν, δεν γι' τα σε CIA με τα βέτη τηλεφώνα, σε συγγύς μινίστα του Γκόνι με τηλεφώνα, δε βέτη προοπωσίτων δεν δώσουν ζουρμούσα. Σε κομμεντών έχετε δε πριν. Σηκώ, Ζωτή Μαλό. Jo vetëm dje, por ka qenë gjatë gjithë çdo temte në seancat parlamentare, ne kemi tentuar, opozita ka tentuar që pjesën në cilën Granoz Ruçi sigurisht i shtyrë nga kryeministri dhe nga instikti i tij, do thoya komunist për të prerë fjalën e për të mos lejuar fjalën e lirë, ka qenë i përsëritur çdo temte. Dhe çdo temte është përsëritur kodi etikës në cilin thuhet që asnjë deputet nuk duhet të flasë ose të mos respektojë deputetin tjetër me celular. Ndërkohë që unë vetë dje kam fotografuar kryeministrin disa herë, kohën në cilën po fliste sekretari. Jo, kryeministri, katër ministra arrest që lëshmi. Katër ministra arrest, që është një mungesë e jashtëzakonshme e respekti, të cilët me kryeministrin krye, të cilët kryenin veprimet e tyre në celular gjatë gjithë kohës që fliste sekretari i opozitës, dhe kjo është një mungesë etike nga ana e tyre. Po edhe kur flet Taulani e Dirama në telefon shikon. Po sigurisht. Shiko, për ata të cilët na shikojnë jashtë sallës parlamentit, shumë gjëra nuk i shikojnë, por mungesa e respektit, sepse duhet të kuptojmë një gjë, nëse duam të respektojmë tjetrin, duhet të shikojmë se sa tjetri respekton njerëzit e tij më të afërt. Ata nuk kanë respekt mes njëri tjetrit. Sigurisht nuk e njohin respektin ndaj të tjerëve. Dhe kjo dihet, por nuk mund të pretendosh të bësh, të thuash, bëj ashtu si them unë, dhe mos bëj ashtu siç bëj unë, sepse ajo të ndodh në jo. Rasti më i pa precedentë, Limalo, është fakti që në momentin që opozita kërkon të shfrytëzojë foltoren në anë të Facebookut, sepse ajo ka mbetur sot, fjalën nuk na e lënë, ne kemi gjetur një mundësi tjetër, ata shkëputin internetin në sallën e parlamentit. Kjo është e pa precedentë, mua dje dhe herën e kaluar, më zhdukur vetja sikur jemi fthyer në ato 50 vit, në ato 50 vite e shëmtuara të komunizmit, ku kishte vetëm majorancë, ku ligjet i vendoste majoranca, ku gjithçka e vendoste majoranca, dhe ne jemi thjesht kur nuk di me çfarë ta krahasoj, ndoshta do ndjeshim keq secilit nëse do ta krahasoj, disa persona të cilët zënë karriket dhe kaq. Por nuk jemi as për ligjet, as për tani më as për fjalën e lirë. Kjo është sundi tani. Ja, të kuptoj. Betejë është në mes, duam neve e nderuar, ju do të vazhdoni për arsye sepse për ta shikuar do ditë karrierë nga Anësia, do ditë karrierë nga partia e shpëtimit Drizit, por ju tremb fakti që ata ai pretendon të vetë numrin 84? Shiko, nuk na trëm, sepse unë edhe profesionalisht mund ta them që sa më shumë kërkon të marrësh, aq më i madh do jetë dështimi. Sepse duhet të kuptojmë një gjë. Unë ja kam thënë në komision parlamentar dhe madje njëri prej tyre, nuk dua ta përmend, ndje keq. Nuk janë dhe ata, nuk janë aq mirë, saq nuk janë aq të bashkuar dhe kompakt. Sepse sa më padrejtësisht të përfshihen deputetët brenda grupit, aq më shumë bie kompaktibiliteti mes tyre. Kështu që nuk janë aq kompakt dhe këto duhet ta kuptojmë. Sa më shumë të marrin, sa më shumë rritet ajo dëshira, themin ne në gjuhë popullore, sa më shumë rritet ajo tasmaja, aq më i madh do jetë zhgënjimi. Dhe unë shikoj që mes tyre ka nuk dua të hyj dhe nuk dua të analizoj marrëdhënien mes tyre, sepse për ne e rëndësishme është të bëjmë opozitë fort dhe e rëndësishme është t'ia dalim dhe çfarë. Mes tyre është për territore, për sipërfaqe kafe, për sipërfaqe këtë, të gjitha ambazare të. Sigurisht, të bëra të thoja. Vetëm dije kërte, do të pyese nga Tirana. Dija i ka dhënë leje për një 21 katë të kërë, vetë të Tirana, personalisht. I dhe më atët tate, se janë këtu, për të rruga Dervishima dhe një në një lagje tjetër një 24 katë. Ata me styre nuk kanë interesa për popullin, nuk kanë interesa për qëtare. Po përse marrin vendime sigurisht ditë e fundit e tyre, se kjo është sigur do ikin nesër. Po sigurisht sepse njeriu është instikti i njerëzve shfrytëzues. Në momentin që shikojnë që po i vjen fundi, duan të marrin dhe ato që i kanë mbetur. Në fakt tani çfarë i kanë mbetur? Tani i kanë mbetur ajri. Tokën e uzurpuar me zakon. Lulisha të Dervishim ku ka një muaj që e bëri Erion Elia. Si shpjegohet që i kthejnë lulishtave dhe mbas një javë ja pindën. Po lulishtën e kanë bërë në momentin që donin të merrnin votat. Tani që morën votat, lulishtën e kthejnë në kulla.
dhe është e pa precedent. Me thënë të drejtën, janë vendosur, unë kam thënë, sa herë që kam ardhur në studio, janë vendosur palma, u than palmat, u hoqën palmat, u vendosën lulet. Nuk është bërë asnjë kilometër rrugë, nuk është bërë asnjë lloj investimi, as në shëndetësi, as në arsim. Dy sektorët më të rëndësishëm janë komplet të falimentuar, zoti Malo. Dhe tani së fundi po prek dhe artistët. A ka më gjest të shëmtuar se sa të vendosësh përballë artistët me njëri tjetrin, se sa të konfliktosh artistët me njëri tjetrin, ata që duan që ata që duhet të shqetësojnë, ata që duhet të, si thua, të thyen konfliktet me qytetarëve, të qetësojnë, ndoshta ata kanë qenë personat në cilët në 50 vitet e diktaturës, edhe pse ishin në një terr, edhe pse ishin ndjeheshin keq, ishte i vetmi tempull ku na bënte të ndjeheshim mirë. Ata ashtu janë ata... me aktorët. A merrin një alor, luaras i vetë, luaras i korridorit në Edinburgh, nga skena në Burg. Më thuaj ti mua në cilën shfaqje të teatrit të Shqipërisë, në kohën e Nerozës nuk ishte arrestuar një prej atyre aktorëve që ishte në skenë. Ata pikërisht. Po ato që kanë bërë komunistët në 50 vite të terrorit të tyre, ato po bën ky sot. Asnjë gjë ndryshe. Thash, në momentin që prek mjekun, mësuesin dhe në fund artistin, ti ke prekur kulturën e shoqërisë, ke prekur shtyllën e shoqërisë. Kështu që nuk mundet më. Ti e ke dështimin të garantuar. Dhe kjo besoj që është mos e qartë. Pavarësisht se ai sot dëgjoj shumë dhe me të drejtë që ai po uzurpon hapësira, po vetëm atë po merr. Përderisa ka kurajën të vi i paftuar në komision e Rion Velia. Ajo ishte pa precedent. Ajo ishte pa precedent dhe un kam patur një debat të drejtë për drejtë me të, madje shpeshherë tentoj që të më thoshte të mos flisja, por me thënë të drejtën, është një kryetar i cili si çdo kush mu duhet vi dhe duhet jap llogari atë kur është i ftuar, jo kur nuk është i ftuar. Është një kryetar bashkie i cili është një manovër e poshtër e asaj ministres sa. Sigurisht, ministri tregoi pa aftësinë e saj. Jo, se ka aftësi ajo, është e qëllimshme. Ajo ajo del kur ja do puna për kafenen e Butrinxhit, sepse ajo dhe veprat e artit nga mbush me kafene dhe bën manovra politike me Rion Velin për teatrin. Shiko, jemi një vend me kulturë, Beto, dhe juve më shumë e dini më shumë se unë sepse keni një eksperiencë më shumë dhe një moshë më të rritur. Dhe jemi një vend me shumë kulturë. Dhe nëse një turist i huaj vjen në Shqipëri, ajo që do të vizitojë, ashtu sikur se ne të gjithë kur shkojmë në një vend të huaj, janë këto kulte, këto tempujt e vjetër të hershëm. Ata po i prishin me këto. Butrinxhin po ndërtojnë kafe. Në mes të Tiranës teatrin i cili është një tempull që e kujtojmë brez pas brez. Durrësin e kanë rrethuar në pallate dhe me Durrësin e shkatruan, Sarandën e shkatruan, Vlorën e shkatruan lungomare. Unë nuk kuptoj çfarë i mbeti më këtij vendi. Turizmi na ka shkatruar me klientët e tyre, i gjithë turizmi sot me plazhe private dhe nuk i jep mundësi një qytetari thjesht, i cili nuk ka mundësi të paguajë atë shezllonin, të shkojë dhe të bëj plazh pa para. Pra, këta kanë uzurpuar çdo hapësirë të mundshme dhe këto pak, ne nuk kemi një hapësirë të madhe, nuk kemi një popullsi të madhe. Kaq pak sa jemi, këta e shkatruan këto, i shkatruan këto qytetarë dhe këtë vend gjithashtu. Po të shikosh, kemi një fenomen tjetër. Ajtë që shalak një gjallë dhe sot, po të shikosh në gjitha gazetat, që vetë Fatmir Xhafa për të kërkuar votën e Merkelit në Gjermani. Kur nga anë atjetë shprejt hapur ajo Holanda, që Shqipëria nuk plëson 5 kriterë dhe pikë mua beti. E votuan e dje në parlament dhe sikur që dira të bërën ajo dje të cila është përgjigja. Por nuk është vetëm kjo. Është një fenomen i cili po i qetëson të gjithë shqiptarë. Ky kërkon të firmos marrëveshjen e detit. Në terë, në erësir dhe kërkon të aktivoj shqiptarë për afaqit kërët. Shiko, ky kryeministër do e mos të arrijë qëllimet e veta. Dhe në emër të atyre qëllimeve është i gatshëm të shes çdo lloj hapësire dhe çdo lloj mundësie që i ka mbetur këtij vendi. Hapësira detare sigurisht është ajo pjesë e detit e cila ka pasuri. Dhe pikërisht atë pjesë të detit ai po e shet dhe në sa po shikojmë vendimet janë marrë dhe gjithçka është bërë gati. Do të thonë është arritur. Ai mbyll takimin e fundit i kretës, do të thotë. Po pikërisht, gjithçka është bërë gati. Xhafa shkon të marrë votve e Xhafa dhe ma imaginoje. Distanca me ditë Budestaku Gjerman dhe Xhafës. A mundet një njëri i bërë, du të thore kështu, i bërë pis të kërkoj diçka e cila ka lidhje me pastërtinë e një vendi? A mundet një njëri i përfshirë të shkoj të kërkoj atë i cili thot pikërisht një nga kriteret ishte reforma në drejtësi?
Një nga kriteret ishte reforma ose më sakt krimi organizuar. A mundet krimi të shkoj të kërkoj pasërti? Unë nuk e kuptoj. Të kesh një ministër të brendshëm Sajmir Tahiri, të bësh të pamundurën ta nxjerrësh të pafajshëm, të kesh një ministër të brendshëm që është ministri Xhafaj, ministri Xhafaj i cili ka vllajën të përfshirë në trafik droge, dhe atë të mos ta prekësh, dhe të çosh në burg njerëz të pafajshëm, dhe të çosh në këmbë artist, ti fusësh në një konflikt të jashtëzakonshëm, vetëm në Shqipëri ndodh. Ishin 5 kritere, të cilat ja kërkoi. Ishin 5 kritere, të cilat u kërkuan të plotësoheshin deri sot, asnjëra s'u arrit. Reforma në drejtësi, cila reformë në drejtësi? Vettingu është bërë një gugule e jashtëzakonshme, dhe në fakt çfarë u arrit me Vettingun? Vettingu sot po bëhet në mënyrën më të shumtuar i një ankshëm. Vetting po bëhet vetëm për ata prokuror, të cilët i pëlqejnë ose nuk i pëlqejnë. E tregoj rasti i Kalinit Gjigjit, kryetari i gjykatës kryetëtuse. Sigurisht. Deshi Rama e kaloi. Që po të shikohet në CV-në e tij, kishte shumë herë më gabime dhe klamur të kuqe sa në ata që u shkojnë. Zoti Malo, Vettingu po prek gjyqtar, po prek prokuror, të cilët janë ndër më të përgatiturit në atë gjykatë. Por po i prek, sepse prek interesat e kryeministrit. Prek interesat e kryeministrit. Sepse kanë guxuar që ti të japin vendime edhe sigurisht që ishin interes publikut. Përderisa sot ministri i brendshëm vazhdon të jetë ende në detyrë, kjo do të thotë që reforma në drejtësi ka dështuar dhe drejtësia ka dështuar në tërësi. Përderisa sot është ende në detyrë prokuroria e përgjithshme e përkohshme Arta Marku e vendosur në mënyrë komplet antikushtetuese, do të thotë që drejtësia sot ka vdekur. Do të thotë që ky kryeministër sot vetëm për drejtësi nuk mund të flasë. Dhe mua në vjen keq, unë jam pro hapjes negociatave, por nuk mund të ketë hapje negociatash në këtë gjendje që është Shqipëria sot. Një ndër kriteret ishte edhe të drejtat e njeriut. Të drejtat e njeriut janë shkelur në dyja këmbët. Një ndër kriteret thash ishte reforma në drejtësi, reforma në administratën publike. Më thoni zoti Malo, cilat në këta tre sektor ose më saktë cilat kushte ose qëllime janë arritur në këta tre sektor? Në këta tre sektor të gjitha kriteret janë totalisht të paplotësuara. Nuk ka ndonjë të plotësuar kriteret ai. Bile ai ka shkuar aq larg, shkon aq larg sa kërkon që neve të ikim të gjithë. Kërkon që edhe ato dy lekë që kemi gjetur na i shndërcojnë përmjet manovrave të tij me euro, me bletë me çike. Gjithë kjo gjendje ekonomike. Pse nuk i gjejmë këta njerëz? Se ti biseton me ta dhe flet me ta në atë ditë. Unë kam thënë gjithmonë për problemi është këtu, zoti Malo, që vërtet në themi, unë duhet të them hapur, vërtet në themi, dëgjoj në njëherë, jo në ata që unë takoj, sepse në ata që takoj, ju a them sinqerisht që janë të gjithë të gatshëm, të pëson, nuk e duan në të qeveri. Dhe ju a them me bindje që janë vetë majta ato që kanë takuar, të cilët, qytetarë të cilët kanë bindje të majta, të cilët nuk mundan më të pranojnë të qeveri, sepse kur varfria arrin kulmin, nuk pyhet më njëri i majta apo i djathtë, kërkon thjesht të ndryshoj diçka për të jetuar më mirë. Si do të ndryshoj mendim? Pse kanë zgjedhur që ti keni jashtë shqiptar dhe nuk kanë zgjedhur që preferozojnë për të qenë kryeministër arrogant? Sepse ky kryeministër është ndër më arrogantët që ka patur ky shtet. Mund krahasohet më së miri me diktatorin. Vetëm atë mund të ketë një krahasim, askënd tjetër. Ky kryeministër është ai kryeministër në cilin ka humbur shpresa që mund të bjerë ndonjëherë, për shkak të, sepse duhet kuptojmë edhe këtë që kemi ndikimin e Bashkimit Evropian, ka qenë ndikimi i ambasadorit amerikan të Bashkimit Evropian, i cili që ka qenë baterica të kësaj qeverie. Po sigurisht, këtë duhet ta pranojmë. Këtë duhet ta pranojmë, është shumë e dhimbshme. Dhe deri sot kanë qenë një mbështetje e madhe për të, pavarësisht të gjithave që kanë ndodhur, i kanë parë, i kanë planuar, kanë qenë një mbështetje. Edhe pse kanë ditën e fundit të shërbimit në Shqipëri vllautin dhe Amerikan po dalin, edhe sot që dalin vllautin. Po, deri në momentin e fundit ato kanë qenë patarica të rëndësishme për këtë qeveri. Dhe ndaj kjo qeveri ka patur gjithë këtë forcë. Dhe sigurisht qytetarët janë gatshëm të dalin protesta ashtu sikur se kanë treguar protestën në 26 maj dhe 17 janarit. Po problemi është që në qoftë se qytetarët janë të privuar të veprojnë për shkak të kushteve që vendos Bashkimi Evropian dhe sigurisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ata deri aty mund të veprojnë, pavarësisht mbështetjes që kanë nga opozita. Opozita ka qenë aty me ta, do jetë aty me ta deri në fund, deri në momentin që ky kryeminist do të largohet. Nuk mund të ketë mos zgjedhje me këtë kryeminist, zoti Malo, sepse ne themi zakonisht është një shprehje e popullit, ujë kuqimin e ndron, po zakonin se haron. Nuk mund të ketë mos zgjedhje me këtë kryeminist i cili
bler vota në 2017 në mënyrën më pa precedent dhe kush na siguron që nuk do ta bëj prap. Nuk mund të ketë më zgjedhje me këtë kryeministër i cili vodhi ka e them me bindje, ka vjedh buxhetin e shtetit, ka prekur buxhetin e shtetit. E ka bër buxhetin e shtetit me konsensione, me PPP, me marrëveshje me klientët e tij, e ka rënuar në maksimum. Pra zgjedhje me këtë kryeministër nuk mund të ketë. Pas vendimit për hapjen e negociatave, sigurisht do ketë një vendim tjetër. Për ndërmarrjen e opozitës. Është shumë saktë. Më pyet dikush, thuaj të ndërruar deputetë, thotë, si ndihet në parlament kur ish ministër, nëse ish, domethënë kur je ministër ke një kontratë tjetër me sigurisht. Partin se çka kur je një deputet çakosh. Se i kubiti nuk u bëqamet. Duke të kanë për agjenasën dhe për zotin Asignaçi, se sot ishte në gjitha gazetat çike dhe sot dy. Si ndihet si deputet dhe a ka ajo një kontratë me partin ose me votuesit që kanë votuar? Unë kam një kontratë morale me gjithë votuesit që më kanë votuar me iniciativën që kam marrë për të përfshirë Partinë Demokratike dhe për të përfshirë politik, kam një kontratë morale, zotë Malo. Unë nëse përfshihem politik, përfshihem për të kryer një mision të rëndësishëm që është për të qenë krah dhe për të mbështetur qytetarët. Nëse sot jemi në opozitë apo nesër jemi në majorancë. Dhe këtë e them me bindje të plotë dhe me pastërtim më të plot. Unë nuk mundem kurrë të jem në, si thua, në krah të pakteve dhe në krah të, si thua, të interesit tim personal. Unë aty jam për interesin qytetar. Sigurisht nuk ndjehen mirë. Deputeti Apampuri ta zbukuron studion. Është fishnike. Jam fan si saj. Natyrisht jam me bindje të djathtë. Nuk e fshehet. Me shumë respekt. Unë dua të kthehem tek hallet e PD-s. Më thej që në mëngjes që rogni ke pritur ata njerëzit nga Rrokozina. Si po që kemi një fushat të zgjedhore se erdhi. Rjomelia ka hapur këtu poshtë redaksison me idenë që do të jetë kandidat për këtë bashkie, unë i thash kësaj të shtatës që nuk është Arioni, po është Diknuri, më shumë për të tallur me këto lloj mënyrash se sa bëjnë këto, si janë punët për të se shqyqër o zotë që u larguan nga ekranë këto e ndyra bushtati me shoqë. Unë nuk dua t'i komentoj. Jo, nuk s'ha sa të. E kam të procesi i zgjedhje. Procesi zgjedhje po vjen procesin në grupë seksionë, sigurisht në seksione ka një dëshirë të jashtëzakonshme dhe një iniciativë të jashtëzakonshme për të përfshirë dhe për të ripërfshirë në Partinë Demokratike, ashtu sikur se ka ndodhur. Unë kam thënë. Ka furajë nga njerëzit. Absolutisht shumë. Ju mbloni ranin e dytë, ranin numër 2, që është më i rëndësishëm dhe që është më i madh. Tani kanë zonën 2, pra njësinë 2, njësinë 10 dhe Rrokozhinën dhe Kavajën. Qartë. Unë dua të kjo njësia numër 2 sepse ka qenë një nga duke qenë ajo pjesa tek drejtori e policisë e drejtë Adel Sauk, ka qenë një pjesë totalisht me PD-n. Edhe ja. Dan, sepse ky rikthim ose ky qartësim, ky këtyre njerëzve na bën që të mos jemi 450.000 vota, të ndihemi 650.000. Unë zotë Malo ta them me bindje që këtë herë do jemi më të bashkuar se kur të gjithë. Do jetë një pjesëmarrje e jashtëzakonshme, do kemi një mbështetje të jashtëzakonshme, sepse duhet kuptojmë një gjë. Edhe nëse kemi ato pak kënaqësira dhe vogla, kam përshtypjen që i gjithë gjëma është ajo e cila është Edi Rama. Dhe përballë Edi Ramës, besoj që çdo pak kënaqësi sfumohet për të hedhur poshtë një kryeministër i cili, me thënë të drejtën, meriton të hidhet poshtë, por përdor këtë shprehje nuk është e hijshme. Ai përdor fjalën më fyse për vërtetësinë e tij, për publikun e tij. Ai edhe atë mitën e kuqet komunizmit, Partia Socialiste që kanë gjerë, ai ofendon, nuk i vetë ashtu fesë. Po ai i tillë. Se cili përfaqëson moralin dhe personalitetin e tij. Unë dua të shprehem kështu kundrejt atij. Pastaj ai në mënyrë se si ai ne si shqiptarë në mënyrë se si ai përfaqësohet, kam përshtypjen që nuk mund përfaqësohet as një qytetar këtij vendi. Dhe unë kam thënë dhe e them, ai dhe ministrat e tij me keqardhje nuk mund të përfaqësojnë qytetarët e këtij vendi. Secili në mënyrën e tij nuk mund të përfaqësojë personalitetin dhe moralin e qytetarëve të këtij vendi. Ne jemi qytetar me kulturë, me personalitet, me moral dhe nuk mundemi të përfaqësohemi nga një kryeministër i tillë. Po ta shikoj se ai vazhdon që këto lojrat me aerodrome, këto lojrat me fillimin e punimeve gjashtë të rrugës së Arbrit, të cilat asnjëherë nuk fillojnë, sepse don. Por, që të ishë pa më veprim? Ajo, deputet e që tha që nëse për një vit nuk nërtojë të rruka Arbri, tha unë, tha dozoj mandatën deputetis, ajo dozoj për vajit e PS-ja. Dhe që fa ndodhë këtu me këtë kontrat morale, ka të shëntuar?
Shiko, unë do të thoja me kontratë morale, ndoshta e kam thënë gjithnjë, deputeti duhet të ketë një profesion të mirë. Deputeti duhet të jetë i mirë formuar. Në momentin që shkon atje të shkojë i, si thua, i bindur që do të kryejë një mision të rëndësishëm. Në momentin që deputeti mendon që të formojë veten brenda politikës, sigurisht do të lëviz sipas interesave të tij brenda politikës. Unë besoj që nëse një deputete premton diçka, sigurisht kur je kur ke diçka jeni pra jeni në qeveri dhe mund të mos ta plotësosh 100%, por jam e bindur që ke mundësinë kur je aty ta plotësosh 5-10, 6-10, 7-10, por ama ta plotësosh. Kjo qeveri ka nisur, nuk ka nisur asgjë, nuk ka nisur asnjë rrugë përveç ekraneve që i ka zhvendosur nga njëri qytet në tjetrin, duke bërë projekte, plane dhe duke gënjur qytetarët dhe në një farë mënyrë vetë duke i tallur ata, nuk ka bërë asnjë gjë tjetër. Nuk ka nisur as rruga e Arbrit, nuk ka përfunduar as rruga e Elbasanit, nuk ose rekonstruksioni i rrugës Elbasanit. Elbasanit nuk kanë hequr ata gurme. Po pikërisht për këtë po. 40 maune gur janë ata. Nuk ka përfunduar zoti Malo rruga Levan Fier, është një turp i madh, bypassi është një turp i madh. U bë një rrugë jashtëzakonshme rruga e Bregut, që ishte një arritje jashtëzakonshme dhe nuk arrin të përfundohet Levan Fier, e cila ka bllokuar të gjithë lëvizjen për në jug. Imagjinoni tani, janë bërë gjatë qeverisjes, jo sepse un jam pjesë e Partisë Demokratike dhe dua të vë në pa arritjet e atyre viteve, janë bërë dy rrugë të rëndësishme, është rruga e Kombit dhe rruga e Elbasanit. Të gjithëve që na bie rruga për të shkuar në Kosovë, dhe rruga neve, Levan Tepelen. Levan Tepelen, sigurisht janë bërë. Fier Vlorë. Po kjo është zhvillim. Dan janë një super rrugë, janë. Zoti Malo, rrugët janë arterit e Kombit. Rrugët janë zhvillim. U bë rruga Lesh Kodër, dan aq ishte mundësia që u bë, po i bë. Nuk mundesh të vësh disa lojra hekuri dhe shpenzime të cilat ti mund t'i zhvendosësh diku tjetër që është më e rëndësishme, ti zhvendosësh diku që është e panevojshme. Vendi ka prioritete. Nëse ti vendos prioritete, duhet t'i mendosh mirë dhe duhet t'i mendosh mirë se ku do t'i çosh parat e buxhetit të shtetit. Nuk mund të shkojnë parat e buxhetit të shtetit për check-up, kur smurët me kancer nuk kanë ilaçe, nuk kanë serum. E kanë mbyllur atë kapitull. Po pikërisht ai check-up do na sa më shumë të veshin atë mënyrë edhe për 10 vite të tjera dhe nëse po juve nëse nuk vini me një projekt për t'i zgjerë disa PPP të Edi Ramës, do na testoni. Po sigurisht, aty ku do jetë mundësia për të zhbërë PPP-t, në momentin e parë që PD-ja do vinë në pushtet, do të zhbërë PPP-t, sepse janë PPP-t të cilat kanë cënuar më shumë buxhetin e shtetit, taksat e qytetarëve. Si psikologe e dua këtë një përgjigje. E ke marrë re që neve jemi rënuar edhe shpirtërisht. E nguli psikën babaj, vrasim baban, vret grua e burin, pa ashtu vret buri gruan. Dhe ku do shkoj kjo pasoj? Se kjo është pasoj e një keqeverisje, është pasoj e një ambienti i cili po varfërohet dhe gjithmonë varfëria krim për dhe. Shiko, ne e themi që një popull me kulturë, një popull me moral, sigurisht nuk e rënon dhe nuk e cënon varfëria. Por nga të gjitha këto që po ndodhin, duhet kuptojmë që varfëria ka arritur aty ku ka cënuar edhe paksa edhe egon, parimin e realitetit, pra që është në psikologji të shqiptarëve. Dhe në momentin që cënon këtë, do të thotë që shoqëria është drejt degradimit. Të prekësh nënën dhe babain, unë e kam thënë në një studio, nuk mund të jetë vërtet, sigurisht personi duhet të ketë një patologji ose është për shkak të një psikopatologjie. Por kur lexova dhe u lumtova që ishte për shkak të një arsye fare të papërfillshme, të them të drejtën, mund jeva keq. Shumë raste janë rasti dhunës në familje. Dhunën familje, pikën ose më saktë arsyen bazë për cilën ndodh është janë arsyet ekonomike, është varfëria në gjithë botën ka dhunë familje. Dhe dhuna në familje është prevalon, nuk mund përjashtohet dhe rastet kur është dhe në familje. Ne po themi atë që lidhet me shkaqet e varfërisë. Prevalon në familjet që janë me probleme të mëdha ekonomike. Dhe pikërisht sa më i madh problemi, sa më i madh si thua ai problemi ekonomik, sa më e madhe varfëria, aq më shumë dhunë fizike dhe psikologjike kanë familje. Sigurisht edhe mungesa e implementimit të ligjeve. Ne kemi ligje shumë të mira, po implementimi i tyre lëpër dëshiruar. Sot jemi përballë të shumë kemi raste të shumë grave nga burrat e tyre. Kemi një numër të jashtëzakonshëm për një vit. Është rritur numri për një vit, pra në një vit janë shtuar numri i vrasjeve nga burrat. Dhe pse kanë ndodhur? Kemi një vrasje në 2051, nga një shifër shumë të lartë. Unë nuk doja ta thoja sepse pra është një shifër. Por kemi një rritje të jashtëzakonshme të numrit të grave të
sigurisht të vrarë. Por, e gjitha kjo ndodhë për shkak se ligji nuk ka funksionuar, implementimi ligjit nuk ka funksionuar. Unë më kërëm 15 minuta borë qërën tjetër, 20 minuta unë dhime këmë e si më të mërë. Dhe vazhdoj do më të tjo, unë të shandërëve që të kështë të tjo. Shumë falimderit këmë e si e madhe për mua. Të ndërëve të rishikus, pa shumë komente, ju e thatë vetë, ju të djathët më shkruani për Ornella Pampurin, sepse ajo është një nga përfaqësuesit tona, sinqerisht, jo vetëm një psikologe e shpirtit, po dhe një psikologe politikës. Falimderit për të mërë.